Përgjimet e Bild, reagon LSI urgentisht. Nga LSI ka qenë Endrit Brahimllari dhe Edmond Panariti që kanë komentuar për përgjimet e publikuara nga gazeta gjermane e njohur Bild. Përgjimet zyrtare të prokurorisë vërtetuan se Edi Rama nëpërmjet strukturave të krimit organizuar shantazhon, dhunon dhe deformon votën e qytetarëve. Shkruan Brahimllari në Facebook. Ja dhe reagimi i tij. Përgjimet zyrtare të prokurorisë vërtetuan se si Edi Rama nëpërmjet strukturave të krimit organizuar shantazhon, dhunon dhe deformon votën e qytetarëve. Qeveria e Edi Ramës është ilegjitime, buroi nga deformimi i votës nëpërmjet strukturave kriminale. Edi Rama është i marrëpeng nga krimi organizuar dhe sot Shqipëria drejtohet nga një ushtar i krimit. Deputet, kryetar bashkie, kryetar të partisë, drejtorët, punonjësit e administratës janë të emëruar nga strukturat kriminale dhe kjo e vërtetuar nga përgjimet zyrtare të prokurorisë. Sot qytetarët janë të vendosur të godasin sistemin kriminal, me të cilin Edi Rama po drejton vendin. Qeveria e legjitime Edi Ramës, lidhjet e tij me krimin organizuar, legjitimon çdo veprim qytetar kundër Edi Ramës dhe sistemit të tij. Ja dhe reagimi Edmond Panaritit. Gazeta Bild është autoriteti dhe pushteti në Gjermani. Ajo ka ndikim të madh në politikën gjermane. Ka 1.5 milion kopje fizike të shitura në ditë, ndërsa online lexohet nga 25 milion vetë. Është gazeta më e shitur në Europë. Deri tani, kushi është kundërvën, e ka paguar me largimin dhe shkatërrim të karrierës.